Dhoma e biznesit të diasporës shqiptare dhe Unioni I Sipërmarrësve të Rinj të Shqipërisë në bashkëpunim me Fondacionin Konrad Adenauer Stiftung, Ministrin për Europën dhe Punët e Jashtme, partnerë të tjerë kombëtar dhe ndërkombëtar, në kuadër të ditës së diasporës, zhvilluan në Tiranë një event gala të titulluar Bright Minds Albanian Worldwide Awards 2022. I ftuar nderi në këtë event të bukur ishte edhe presidenti I Focus Media Group, Zoti Irfan Hysen Belliu. Mbrëmja gala nisi me himnin kombëtar e më pas fjalën e mori kryetari I dhomës tregtare të diasporës Ardian Lekaj, I cili tregoi se sa e rëndësishme është kur bizneset shqiptare bëhen bashk. Që të fillosh të falenderosh, do jetë e pafundshme. Ju nuk jeni vetëm miqtar, por ju jeni partner tan. Ndërsa nën kryetaria e dhomës së biznesit të diasporës, Elizabeta Katiaj, nënvizoi rëndësinë që kanë këto takime për të gjithë shqiptarët në të gjithë botën. Bright Minds do të vazhdoj, është një krenari e madhe që të vlerësosh në vërtet të quash tamam mundjar. Dua të them se nuk është se ai që merr trofeun është mundjarti më I mirë apo I vetmi. Janë të gjithë këta finalistë të zgjedhur për shumë arsye. Mund të jetë biznes I vogël, krah një biznesi shumë të madh. Mund të jetë një moshë re, krah një moshë më të madhe. Guvernatori I misionit diplomatik për paqe dhe prosperitet, doktor Shefki Hysa, foli mbi gjurmët që kanë lënë shqiptarët kudo në botë dhe ftoi kryegjyshin botror Baba Mondi për t'i dhënë medaljen e artë Gjenerali Paqes Dwight D. Eisenhower, biznesmenit filantrop Lazim Destani për të gjithë kontributin e tij, sidomos në iniciativat për përparimin e Ballkanit perëndimor. Sot ndihem krenar të vlerësohem nga misioni për paqe dhe për prosperitet. Paqja fillon me një buzëqeshje, thosht e Nëna Teresë. Shenjtoria shqiptare që I tregoj botës se si duhet të ecim për para dhe të punojmë për paqen. Fakti që ki mision gjendet në Seri edhe në Tiranë tregon se shqiptarët në rajon janë faktor stabiliteti dhe në rol shumë të rëndësishëm për forcimin e paqes në rajonin tonë për edhe më gjallë. Si një event që I përket traditës së përvitshme, ky moment shënon një arritje të rëndësishme për sipërmarrësit, inovatorët, profesionistët, filantropët shqiptar kudo ndodhen në Shqipëri dhe diasporë, dhe njëkohësisht kurorëzon për kushtimin dhe angazhimin e tyre në fusha të ndryshme të jetës.